Agjencia Mbikëqyrës Policore dhe Prokuroria e Kukësit arritën të zbulonin vjedhjen e gjobave nga 22 punonjës policie pas një denoncimi të bërë nga një qytetar i Kosovës, i cili pavarësisht se kishte paguar shumën e parave, gjoba që kishte marrë për tejkalim shpejtësie nuk ishte shlyer. 22 punonjësit e policisë rrugore kanë qenë në shërbim në autostradën Milot-Morin, kryesisht te kontrollet me radar të shpejtësisë së automjeteve. Shkeljet janë bërë për automjete që janë të pajisura me targa të huaja. Kur konstatonin shkelje, duke kryqëzuar aksesin në sistemin e policisë, efektivët e rrugorës merrin shumat e parave fizikisht nga qytetarët, duke u dhënë drejtuesve të mjeteve një mandat arkëtimi, por më pas, në vend që i të dorëzonin para tek financat, shumat e parave i mbanin vetë. Sipas hetimeve, gjobat e parkëtuara të vendosura për automjetet me targa të huaja në autostradën Milot-Morin datojnë që nga janari vitit 2023 deri në dhjetor të pokoti viti. Tal kjo skem për vetësimi nga 22 efektivë të rrugorës të përfshirë është kryer për 160 gjoba ndaj qytetarve, me një shumë prej 2 milionë 200.000 lekësh. Ndërkohë agjencia e mbikëqyrjes policore mësohet se po vjojnë hetimet, pasi ka dyshime se e njëjta skem është përdorur edhe në zona të tjera të vendit.